أحمده سبحانه وأشكره وأعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه صلى الله عليه وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه الله اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم مع بعض، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pas kësoj hymje të zakonshme e cila përmbon falënderimin në mënyrë të posaçme për Zotin dhe përmbon përshëndetje më të ngrohta për pejgamberin tonë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe përmbon ajetet në cilat Zoti na fton dhe na thirr që të kemi frikë, ta kemi dron vetëm prej Allahut dhe asnjë tjetër poshtë dhe mos vdesim ndryshe përveç duke qenë besimtar. Ju përshëndes gjithve në këtë takim të zakonshëm ditë dhe të shtune që çdo ditë po shkon të marrë atë formën e ti më të mirë dhe nuk ka dyshim që jeshin e këti takimi e boni ju dhe nuk ka dyshim që këtë takim është juve. Përderi sa moshatarë ton, përderi sa njerës tjerë kanë gjithë knatësin në koncertet ndryshme, në kafeterit ndryshme, na vëzën ndryshme dhe motra ndryshme, jemi ullë këtu me gjithë knatësin në shtetin, njënën për shtetje Zotit në gjami. Nuk ka dyshim që Zotit ka me kompenzu këtë takim me matë miren dhe nuk ka dyshim që këtë qaste jenë qastet matë shtrajt ati e të shtonë për asy se vërtet kur tjerë knaqin me harame na ku knaqin me halale, kur tjerë të buhen në gjona të dalume na ku të buhen në gjona të urdhrume. Kështu që dallimi është shumë i madh dhe prej këto e lutem Allahun subhanahu wa taala që vërtet Zotit na shtoj imanin, lutem Allahun që na bëj Zotit vëllezër që dojmë njëri tjetrin, na bëj djemtë të cilët e kanë janë adhurues vërtet Zotit, pa humb kohë po him tim tun që është ligjërata e shtatë me radhë, ndërsa e treta në kuptimin e asoj rubrikës që kemi thonë si të jesh musliman i mirë, si du t'jetë muslimani. Atë rubrikën e pare këna pas si du t'jesh njëri i fort, si du qysh me konë njëri me kuptimin e rolit njëri dhe ajo i ka pas ka përpika. Ndërsa në rubrikën e dytë jem të folë që tri ligjërata, kjo e treta, herën e arshme inshallah t'ala kemë me projektor. Pra shumë se sajët të krymë ka një rubrik, e bojmë një paus, nëmi bindu që nështë edhe kohën e mërmire, kështu do të bojmë jashtë me projektor, sigurisht do të gjithëm në i film, që ka dhe më onë tematik islam. Sot, jenë të pika tret, e tila sharan qysh du të me qenë besim muslimoni i vërtet. Dhe faktikisht, kjo rubrik, pasi që na faktikisht i kena morë ato 4 pikat e para dhe kemi arrit që t'jemi me të vërtet njerëz kuptimin e rolit njeriu. Kemi kalu në dytën e cila është që ky njeriu komplet, që ky njeriu i kompletuar, që ky njeriu pa defekte. Kuptimin edhe biologjik edhe kuptimin e rolit. Qysh do të më qenë besimtari i vërtet? Ligjërata e fortë kundër të fortë akiden e pastër. Gjithsesi besimin do të posë pashida.
edhe e kemi stegu aty dhe mon krejt qa ka të bëj me besimin qysh besohet zoti pse rjev akidja si krejt ato ligjratin e pa ligjratin e dyt kemi stegu e rrët adhurimin dhe mon aj që është besimtar nuk e mjaft tushme që tush unë e besoj zotin sincerisht për vebo dhe hapin e dyt e hapin dyt është mjë nështu zotin krejt jetën dhe i kujtuhet që jene kalume e kemi spjegu zakonisht konceptin qka do me thonë kur dikush është adhuru si Zotin edhe i na mundu me ha konceptin e kuptimin e ibadetit edhe na hanë me konkluzën që adhuru si vërtetit Zotit është ai njeri i cili ju ka nështru Zotit me krejt veprat e ti me krejt fushët e ti edhe në qofë si ju kujtuhet kena thonë adhurimi e përshin fejt në mon krejt fejt është adhurim mas ne kena thonë adhurimi e përshin krejt jetën. Edhe e treta ka qenë adhurimi e përfshin krejt gjymtyrë të njeriu. Domthonë, njeriu e adhuron Zotin në këtë gjymtyrë, jo thjesht vetëm në gjymtyrë. Na praktikisht shpesh herë një i adhuron Zotin me sërbi në duar. Mirë po, me gojë, po shumë arrogant në jetën e përditshme. Domthonë, ka shumë njerëz të cilët disa gjymtyrë ja kanë nështru Zotin. Disa gjymtyrë ja kanë nështru shejtani. Domthonë, në farllaj kontrasti ose në farllaj divergjencë vetë në vetë personalitetin e muslimonit që nuk guxon me ekzistu kjo. Kjo është lasaritje në personalitetin e muslimonit i cili është adhuru si Zot me krejt gjymtyrë. Ty fillu pej kukës e deri të këmë me krejt gjymtyrë të adhuru të Zot. Vazni edhe në ushim adhuru të Zot. Edhe në ushim a njëri i cili e hanë ushimin o Zot dhe o ushimin me qeni fort me të adhuru tyje e kadrën. A i cili flenë, o zët, po bi me pëshue, më ngritë nëjtë dhe me falë sa bojnë, këjtë gjumë është adhërim. Dhe mon këjtë jetë është adhërim. Sot jemë të pike e tretë, ma e rëndësishnja. Si do mos për lidhët shumë me realitetin që jemë tjetu. Realitet kjo që një farforme e pshet haramet e kanë kapru botën. Edhe është një lojt, një valë materializmit, një edhe në kaotë e Evropë e ma shumë. Edhe faktikisht një pjesë e njerëzve janë zhyt në pasione, në epshe, në dëshira. Edhe nuk janë ka e prishin në epshet astimin e dëhonit. Bon qështo, me njerë. Bon kështo, gati. Bon e kry qështo, me njerë. Në gjithë i 4-5 vasnej, me njerë. Pinë të filan rakin, me njerë. Shkojnë filan venin, me njerë. Thjesht, epshe u boni loj zëti. Edhe thjesht, jo kush është i falë gjumate, o? Unë jëmë të shtjegu që Zoti nuk ka kush veç mira Zotit stejte. Faktikisht, ato që dëmë e voti Zot, nuk ka kush veç mira stejte. Zoti jyti është ajë që ti në nështruvësh. Dhe më honë me qëtë kuptim dërqe, shumë njerë dhe adhërën e pëshën. Dhe më honë nuk është kush të adhërimi që veç me voti sopë që Zot. Si ta imitësh, si ta pasësh. Edhe gjosë është epshë, që një farëpur me pasionin, epshën e kepo Zot. Për ta ka thonë Zoti, e faraejte, me një taha dhe ilahe hu hewa. A ke po, Muhammed, atë njëri që e epshin e ka zët. Që është brehu që e epshin zët, po kejtë dy e edhin që e epshin së zët. Po në regull, po Zoti po të regon që në gjovë se e pason epshin në krejt fushat e jetës, të një farforma e zëtë jëtë, se zët është ajë që i nështruhësh. Dhe mund kjo është ajë që du të me posë shumë kujdes në kohën e fundit se me dëvërtet disa njerëzve e epshet dëshira, pasionet ju kanë vënë zot. Sot që të pikëra me diskutu e cila quhet entepune mujahiden li nefsike. Besimtari du të me qenë luftus i pasionet e epshet. Që kjo është titullin. Muslimani du të me qenë luftus i kujna i epshet. Edhe gjihad i parë, na këna me përdur fjallën gjihad është. Gjihad i parë që të me bo njëri është me luftu me në vetën e ti. Pse? A dini pse? Ai që ka dështu me vetë vetën, shko prej me bu gjerë me tërgaraj, që ka bu gjerë me vetën. Ai nuk ka mujtë hala me lomë dëhonën, që anot një në cigare, e shopit. E që po prej taj me bunaj punët mojë? Ai një herë pimi du të me lomë dhe haramës. Ai hala se ka lomë alkoholin, që po prej pëjti me bu gjerë. Jus, ai du të një herë me kry muhabetet me vetën, me lomë haramës, me konë mu gjahit, gjahat mi vo vetës, e masë të bënë gjahat vetës, masë ne kalujna, me i luftu edhe shanët tjera.
Po thamë dhe njerë është shumë interes ju kësha lut ashtë të më se meni serios si këto pëson që të asyqë është shumë ndërlidhët me me realitet që pojë tuj shumë njerës na dhe edhe na gjamija dhe na shpesher po diskutujnë me rinjë këmëra në gjamis shumë një pjese e muslimanve kanë vendosmërinë e dëtë e kanë e jenë dëtë me luftu vetë edhe ata po vinë këtën hojë bre s'po muna bre hojë kur po më teket me këshyrë një haram në rogë po më nëna me nalë pos s'po mëj ka këshyrë hojë kur po shkojnë shokë filan vendë me ti në hamë në shtane po po e di që s'dët me shku shtane po hojë s'po mëj nalëve hojë jë mënu që nësë zëfer me leon dë hanë po si po i shështë një po ma qishë një a e bezë dhe të dhe hojë mu, që në zëfer që e lënë, vërë, lënë, vërë, hojë që pëmëj gjoj, që pëmëj e luftoj bëllë dhe vetën, o nuk pëmëj me vetën me posë në ndurë. Një farforme, dëshirat e mija nuk pëmëj me posë në ndurë, në përdi që s'duhet, po një farforme, brendësia jam, po kërkën edhe në një farforme, po dërzohëna para dëshira, po dërzohëna para eqshën. Që kjo është një problem që me të vërtet është problem serios. Edhe na që jemi musliman shpeshen ndrojnë të nuk është qëdi. Qa kemë përshërën me qëto epshët, me qëto pasionet? Imam Gazali ka thonë, aslu l-gjamja l-sifat e l-medhmume fil insen. Që kjo epshët pasionet, ose e ashtu qujtëri nefës, nefës, ose pasion, i cili gjindët e njeri ju, mrena, brëndësi. Janë një grumbull, cilësisht qia, të cilat gjindët e njeri ju, e që një farforme na i quj me termin e epshe, ose pasione, ose dëshira. Që të dëshira, pasionet epshe, gjindën të zhdënjoni për njërë. Mirë po, tash, lufta është, so mundun nam i koordinu këto, edhe so na dalin për kontrole. Ati që dalin për kontrole, ato e ngrehin epshe, me kanë atë prani, një kanë gjithë dhe ka të shkujnë ato, këshkën. A i cili i konë kontrole epshe, i gjykon a jepshet, i jo jepshet, ato. Prandaj edhe, këto është rreziku, vllazni, tri ajete po duhet të ketë të çdo pasione. Tri ngjarje në Kur'anin përmend, çka i bën njeriu kur jepshi sonon. Qysh duket njeriu që e ka kapju jepshi? Qysh duket njeriu që është ka gjykon pasioni? Qysh duket? Tri ajete në Kur'an. فطوعت له نفسه قتل اخيه فاصبح من الخاسرين كثنو تعدمي قابيلي وابيلي دوبيت دوبيت ادمي قابيلي كاميت هابيلين ادني چوش كا ثون زوتي تطوعت له نفسه باسيوني تينا اي كابيند قابيلين مميت ولون دوبون اي ستا مويت مميت ولون بارون ديكيم كوينا تيبشا ايبشا كون يديني شو كون بونا ني تشيكه Po ai që është në interes të na jep Kur'ani po thotë ata u atë hunë fshu. E pshi e ka bind këto me myt vllah. Domthon sa i rrezikshëm është e pshi kur të gjikon njeriu, sa që është në vllahun e myt. Sa është e pshi e ka kaplu. Domthon ky nuk është gjendje më me gjiku shara. E ka e sunon e pshi, gjikon e pshi. Ky është rasti po rasti i dytë është bel sawat lakum anfusukum amran. Te Jakupi atë vllaznia e Jusufit, në unë vetë shkoj. Jusufi ka poshë dhe vlasni tjetë që kanë gjumë bunar Jusufi. Kërë jënë këthy pej pushës, e kanë rajt Jakupin, babën e tyne, i kanë thonë Jusufin e ka hanë ruku. Ka thonë, banë me pona i gjurë, me, ja kanë thonë atë këmishën me gjatë, po kërë këqyra i këmishën, pas sa i merë që ma ju, këtë pas ka hanë me këtë kusë, pas ka që këmishën. Edhe është gulaj që dishka, po është në interes të kuroni që shë ka pëtëzu. Bel se uaret lekum e nfusëkum emran. E pëshi, ju pas ka shni me vodë diqka. Qëto është tekstualisht? E pëshi pasioni, ju pas ka detyru ju me vodë diqka, nuk vodit qka. Sa e shpedin qka kanë bota. Ve shpedin që e pëshet, i pas kanë detyru vlasdin me gjuh vlonë në bunar. No, kjo është rosti i rosti tretë është, këdhalike se uaret li nëbësi. Te Musa lise, o koni njëre ka posa një samiri. Kër u shku Musa me marë të vratin për i zëdhët 14 vjetë, një parmir e anë e ka po Samiri, e ka bu një zëti, e ka bu një veç për i arit, edhe i ka thonë që kjo zëti ju.
Dola, ka të buke ka orin e ka buni farvishi edhe që ty ka thonë zek. Kër u këzi Musa i ka po pukën ka i bin vichit në shtetë, ka e morin vichit në rëzët, dhe më thona përse ka shpërty, ka gjua të fletëve, po në në qesh kër e ka morin pyte këtë shamirin, që e bonë të këtë zëtën pe jarit, ka thonë, u a këdhali ke se u e letë linë të fi, e pëshim ka mujtë. Dhe më thonë, vazni, shumë të me posë përë, me bo me ka plu njërin e pëshim, është maj këtë se shkata, është maj i këtë se gëstia. Nëse dhe vazni, edhe një herë, dhe më thonë, për cilën ju lojmet, për cilën rëthonat më bëtë, me dhe vetë, gjithë ditë njëri ju përbohet maj i këtë. Ta njërë të dhejnë, pala, shekë dhe nështë të një kulturu njëri, kush bëhë kulturu? Vesh maj i këtë ka bëhet. U që njëri mjëti 5 vetë, këtë rëbë shpifë. Luftat kër përbohet, luftat, ju përshini qëfar masakë, qëfar katastrofa përbohet, në njëri ju, ti pasoj që është ka gjikon epshja që dhëdhjit po bëhet ma jega. Pra ta dhe shumë filozof të anton njeri u për njeri u është oj. Jo nuk është gjithoj, vesh kërte ka pjën epshja, se na të njën tjetër njën e vazhni. Kush na gjikon epshja jenë vazhni, me bomë na ka pjën epshja. Që të tri ajete e parafjeshen rëzikon e epshja. Ibn Qajm el Gjozi e ka shtivu të punin e epshja dhe njëherë. Ka thonë shajr e mrad e l'kalb inë në tenshe o minxani bin nefsh. Kretë zamrat prishen për jepshev. Qëto ka thonë? Kretë zamrat prishen për jepshev. Thumë të mbaet minha ila a'da, awel në të nalë l'kalb. Mas pari që janisht njëri mu prishen, pasionet. Janisht me nguhe, jepshev. Valla dhëtë me bo qëto? Gati. Valla dhëtë qëto? Gati. Mas pari që janisht mu prish njëri, e ngon pasionin, të shiren. Së po thamë vëlletin, po po thamë edhe njëherë nefësin. Telona nefës, po me nefës u kuptu shka është tash, fjara nefës, mështë i përsëriti fjara shumë. Ajë që e pasën nefësin, tash nefësin ma shpori jashtë mund zemrën, ja prishë zemrën. Edhe kur prishët zemrën, a lese reflektuhet në gjimtyrë. Dhe mund, zanatila problemit është efshi, nefësi. Nefësi prishë zemrën, zemrën i prishë gjimtyrë edhe një farforën e delë, faktikisht njëri preshtë. Që kjo është komenti që e ka thonë Ibn Qajm el Gjozi. Për ata ka thonë Allahu kër ka fulë për gjenetën e për gjenetën shqa, emma men khate me ka me rabbi o ne hem me shanin hewa fej në gjenë dhe hirë me hua. E aji ti një frigurët zote edhe e në eskapon vetën nuk e pasën e pëshin fej në gjenë dhe hirë me hua. Gjenetë është fundi ti, gjenetë është bendi ti, dhe më është shumë e ndërlidhë dhe ngushtë gjenetë me qashtin e epshë. E krejtë që të qaj fërëm dhe qëtash, u mënu me spegu rëzikun e epshë. Që kjo është pasioni, dhe më në, kur njëriu e pasën brëndësin e ti. Ju mendin, ju koronin, ju finë, po e tjeshtë e pasën dhe shnefshë. Qa pëllypë ti hëllë? U në pëllypë me i bo gjihad të tina. Gjihad mi bo nefshë. Qa gjihadi? Gjihad rrët dhe fjallet gjuhë, dhehe dhe. I tiri është kur njeriu e jepë maksimalisht kontributin për me luftu diska. Na gjihadin zakonisht e morën vesh, me morën një pushë graj, janë i tëp, janë i tremblonë dhe një dole armikën. Që kjo është gjihad me armikën. A mo këtu nuk jem të full për gjihad. Këtu jem me bo një gjihad me kanë, me nefshin. Edhe vetën me futë kontrol. Edhe kur thot nefësi, këshër që shtë të të ju, këshër që kënej. Që kjo, të mund një lejt gjihadi. Vire për menimin dhe, kjo është mendimja, kjo gjihadi është kojajra. Sa e gjihadi në lukë, zgodë të 3 vjetë, edhe ja, desja, këtë e një ullë. Ja, desja, ja pështën. A kjo e pështë, kjo është, kjo lufta me vetën është e gata, të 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 A mo lufta, atje 2 vjetë, ja desh ja pështën. Për që ta vlasni, shumë njerëz atje në gjihad, kërë në konë të fërë, edhe i ka ndonë shkallë për bolë. Tash, mas lufte, një gru e kje që shkën e mashtre. Pak dhe pare, ku të shesh fa kërëtu me më shbetë. Në vonë, që është beqaj patriot, jate i dirë ke pjungit për bolë, një qëfar asdini, që o buko, e ko që o di ma e shpirës, se kjo gjihad i gafë, a ju ku shkërt. Ja u pësu, ja u di.
Po ko është front i gotë. Domthon lufta me pasionin është gjihad i gotë. Pra dave, domthon kërkon shumë mënyrë të vazhdueshme kontribut edhe faktikisht nxjerrja krejt potencialit për me luftue njeriu vetë veten e tij. U kuptuan dy shprehje thash, që tash na dhan binare. Po merrën vesh, po dashka mi bo gjihad, po dashka me luftue pasionin epshin nesin. Imam Aliu, shkallaj, sa bukur thash, veç dhe definicione. Imam Aliu po thash, shambulli ju në dhe i nefshet, po shikuraj kur del miru delet. A keni po delet kur del miru? I tham shiknej, do i ikun. Mëno ato mi tham knej, do i ikun anesh. Mëno ato mi tubu knej, do dolin knej. Ka thon Imam Aliu e kum zhet nefshin qështu. Ta man që jam shelin në der, delt me më shirt tot, qelet dhe jetë tjetë, dhe mund njërë të vazhdush me të lyftuhe Faraon, që kjo është aspekti figurativ i efshit, po për ma një shembull e këmë dëgju për djetarë ma i tesh pak ka thonë djetarë efshit është si kur beba fëmija vëgjë që janë dhe mund që marrin qushtin të i nanës tyne, nuk hanë halat të i vaznimi bo me lanët të vëglin me më shy pej qumë që të nënës ti bo a ki din kjo s'par hinaj gjithë dy për qa bën nëna janë dërprejn mas dy vjetë si se u shen a i ka në mërzitë dhe zishtë vile vile në përkatuna ne jëndë forma primitive që shmja gërdit ati qumë shtim me dëspetat djekë me dishtë të tane veç njëse një aborti ka thonë djetar e e pëshër qështu me bo me lona i gjithë kur së dërprej po një farforme duhet me janë dërprej mi thonë e që nuk janë nuk bënë a janë kuhet një 2-3 mujtë dit 4-5 mujtë dikur pajtuhet si kur a i zmija identikët kur pajtuhet në realitetin që u rriti ma thash duhet mu shqy prej qumë që të nësi duhet mu shqy faktikisht prej bimve kështë më rrath mas një kuhet mi thonë ati tash apo shqe është prej nonë të atë i djata kur e bindum na epshin që kjo është haram ajt t'insiston pak dhëftën mas një 4-5 mujve edhe me thonë qëta shatë e thonë ja, jena rritash vërë është haram që kjo është epshi në kuptimin kështu këtë thjesht popullor halë tash që kjo puna epshi puna e nefë halë t'i shkullu nefë qëfar loj nefë të shko qëfar loj njerë të shko ka katër lloj nefsa shko katër lloj pasioni shko i pari është en-nefsu le emmaratun bis-su ka dhe njerë bëgjën e mirë pas se po dojna mi stegu nefsin qësh është pasioni ka dhe njerë e ka nefsin ku nuk jurman mirë dhe shkes dhe dhe zote ka përmen kuran ta jenë ta njerë gjënë krisht kur menë që shkën në bombje dhe shkes se nefsi brendësia ti e i thot këti gjithë dhe shkesh në bërë dhe shkesh që kjo është loj po u përmen surën Jusuf të ajo gruja që ka desh me mashtru Jusufin grujen e ati ministrit ka desh me mashtru Jusufin e kërë dojë gjithë shkanë shesh ka thonë o me u bërdi në shi nuk të shpajsej vetën e në nështë le e marë të mishtu se me vërdet në e shim gjithë hem ka urnu për kesh që kjo është loj po loj gjithë është e n pasion i cili e shte njërë me buket si të bënë kështë të pëse bënë dhe qështë bënë, marë dhe katastronë edhe tash e akuzan e gjeni mëjtë në vejtë dhe shumin zetë dhe i të bënë gjënojnë si të bënë gjënojnë që fa të pëndumi, bje pishman, pëse bre bënë, qështë bënë që kënë nështë tash lunë me to herë është të në vojë, tani menë herë pëndëm interesant vazhdi kër ka full zote për që të lojt njerëzve ka full për në surën e rëtëjane le u kësimu bjohë në këne pasha ditën e gjykim pasha ditën e kiametin pasha nefësin i cili akuzon prënorin e ti i kështë do të po përhull që për kiametin me nefësin të që shky nefësi që akuzon prënorin është pak maj mirë sa i pari që këmë e që dhatë të eshte me vëgës të këtë akuzon të një është një shkallë ma për pak është maj mirë sa i pari pëse? Për asy se këj dyti akuzon prënorin, ku të bon këj gjënojnë këtë jetë të ndurin.
E koroni tash ka bu beni, Allahu ka bu beni herë në ditë gjykimit, tani ka bu nef në qitë nefsin i cili akuzon përnarin. Pse? Si kur përthojnë djetar, që kjo nef ka nevoj vazhdimisht një akujtu ditën e kiametit, mos bose gjenemi, që të gjenetës. Në mund kjo njëri ka mundësi me metë në rrugë zotit që se këshilojnë vazhdimisht. E ke po dhe njës të ujtë, valla jo, që kur për njëna për gjenet, një për të rëmutit Në mund që kënë loj që ti njerëzve kanë nevoj mënyrë të vazhdushme mja kujtu ditën e kiametit se për ata dhe zoti u betu në hendi i kiametit tani me hendë këtë nefsin i cili e shtin njën me bukesh për tani e akuzën e treta është që tona dhe të marrë i të samë të shalë nefsul më të majnë shpirët i qetë nefs i qetë pasjen i qetë kjo zët nija ka bu një farë marveshje në këto i ka onë musulmot jo ka në nefsit musulmot Unë e muslimani mirë, unë e pasekronin, ma mirë dhe rahat. Masë më shumë lëftëm, shumë, që kjo është njëri maj këshirë. Se ata dyja në presion, do në kezim, kjo është nefësën më të me e me, dojë, pasioni i qirë. A dini që është të dirë zoti, kur vjen zoti, kur vjen me lasë një amon shpirëdat, atyri që e kanë qështë të nefëshin, je e jetë vë nefësën më të me e me, e rgjeri i le rabbi kira djetë e mërdi, o ti shpirë një qirë, o ti shpirë, O ti nefës, o ti pasin i qëtë, këthëv të zotë jëtë, radhje të mërdhje, i knaqër maksimalisht, këthëv fotën gjenetin të në fotën në rapte mjëre, edhe nefës i fundit është shumë problematik që i fundit është. Kështë i përnanë në Koran për djetarët e kanë gjithë. Nefësul gafile, pasjan jënë dhe tipa, asë kërë, bon asë vjetë bërë. Kur zinxami, kur gjithë shkën, kur në kafes shkën, din që apë mëjtë. Asë keqë bënë, asë mizë bënë. Gjithë ditën fali për feje, vetë qyrë shtu. Asë të t'ju është po. Shumë problematikë i zë. Dronë, një farëforë në kjo është, një shimë të sënë, nuk dimë që se pishmanë që jënë dyja është. Para ditë ja u hojë notë i tonë dhe mazë ditë dhe ditë. Asë i thojnë nefës e lëgatire, pasian i cili nuk i interesot kur që. Edhe kesh nuk bane, vërtej që zbën kesh. Po dhe mirë zbën, është pasiv. Djetarë që për tash i kjenë kotra, djetarët është shumë problem kur për i diskutojnë që ka kotër, për i dojnë këj keqi, ka mundësi më mujë mirë. Këj që për akuzën vetën, këj dhe kështë ke largë, ka mundësi një ditë për ditë dhe me permisu pasionin dhe me qenë. Këj treti ke i mirë dhe mund, pasheri qirë. Mas problemi më zu është këj kofti. Mas problemi më në gjemijën dhe që janë As i thëtë po që s'i u kërë, as i thëtë po. Vjen në gënë, as i rjedin lëtë kërë, as... Gjinja se onëse da? Gjinja se onëse. Dhe onë, pasjan i cili është, ti është pasir. Nuk është aktiv, nuk është aktiv, as për të mirë, as për të keqë. Ka thonë Allah subhanu wa ta'ala, qad efleha men zekaha, wa qad ghabe men dhesaha, ka shpetu ora i cili e pastron nefsin, Edhe u shkatrua i cili e në dytë pasionin, nefsin. Kjo është ku është në këtë botë. A në gjenet është ndryshe, në tonë është, në botën tjetër është ndryshe. Për ka nefsat e mirë, pasionin që i qirë, për njëriun që e ka po që të këtru vetën, fele të alemu nesëm me u fjeri vëmin kurët e ajunin gjëzë e me për një amelu. Ka thonë Allah subhanu të ra, e nuk e din njëriun, nuk e din nefsi, efshi, që i ka përgatit zotin atë vod prej sene më të mira i shtu në epsho që janë konë kontrol pe i pasinu që pronari për ka mojt kontrol ndërsa për ata cilët janë konë shfrenon të vod edhe kanë pasu epshin që i ka thonë em të kuli ja nefsi ja hasrata ala me fërët finë gjëmbille aj nefsi kër del tani bi gjëgimit të të to zot kër në shkatru sa kesh që e fakt i është se pas në ndëgju dhe se pas në respektuë Allahum Subhanu të radhët të dërgurin e ti. Që kjo është pjesa e pare e fjalimit tërë, po ka lëna pjesën e dytë. Po e gjakohë mëndësime në spjegu neve qa dalimin mes epshit edhe shejtani. Fatë në interesë që kemi ditë. Se na këjtë sen të komentojmë shejtani hëllë për në shtemë. Na mytë shejtani hëllë, vesë shejtani, këtë pojnë shejtani. Po, vazni, Nuk kam tabelë se e kësha stegu mënyrë figurative.
Djetarët kanë thonë, njeri ju ka tre armiq. Nefsin, shejtanin dhe dunjon. Veç, mundonu me më kuptu kështu, unë e përmënëra me shtiku kështë, si është. Nefsi është të na. Oshtë në vetën të una, pasioni, është këtu. Shejtoni është nesh, gota është në treka. A dhjë që apo shejtoni? Shejtoni e lunë veç njëra. Shejtoni është hem të na. A ju është në distonë. Shejtoni ja hjeshan e pëshit botën. A ku putën? Dhe mon nefësi është të ti, shejtoni është mes botën mas ti. Ta shka pon shejtoni? Shejtoni dhere dhe këti ja hjeshan. Këto një bon, hygjën, se dhe ja hjeshan. Qërë është faktike për shamu pësat? Na dolim në rrug, dolim rrug, edhe shumë një motër muslimonit dhe kërë i shkej. Realisht, në qështë të qyret, ajsh, në është një person që zutë të qyret. Së është lëndë nërmore, së është mire, ajo kësë. Shejtoni delja dhe tash është mes nejeve dhe mes asoj është shejtoni. Edhe i thëtë e jepësit, qyrë kështu, para me ndo kështu dhe mon, shejtoni e lunë, shejtoni me bo me gjithë vend të nejë si ka, e bët të lash nejësin. Dhe onë qështu është relacioni tre i tre armejve. E kuptut? E tash po dyna, cilë dalimi qysh me ditë hëgjë, a ki mund si hëgjë me në tregu nejëve, kur me ditë une, apo më shtë shejtoni a nejësi, qysh me ditë, që tash, jëmë do në rrugë, hëgjë, a o kam qytë shejtoni, që tash a e që? A dhe të kaldojnë në. Shejtoni, vjenë dhe dhe në qëti më ronë haram, po dhe në qëtë bebe, që e du shejtoni të ju, a i nuk vjenë mo, a i e përdojnë një fërë gjithë. Se vlazni shejtonit nuk e interesant me hullë ty një me ka të saktu. Shejtonit në sëtë nështë qofte, me të gjuni me ka, qatë dhe qoftaj. Qanë të shejtonit vjenë që kënej, jam shejtë berën, vjenë mo kënej, vjenë, anë tjetër. Se shejtonit nuk e interesant vesh një me ka të saktu. Shejtonit në sëtë qëfar dhe qoft me ka, të mërën ajtë dhe nështë ty me të gjuën me ka. Që kjo është përdojnë i ti? A nefësia? Nefësia dhe vjetë vesh një skanit. Që to, më ka bëmara, veç kjo, zbën. Dhe mon, te, kur te ketë vesh një qashti me bo. Kur te ketë vesh një haram me bo. Dhe që është nefësit ka të bën. Se shejtonit këtë jam shirë një herberin, a i zbjen mu aty, a i e përdur, se nuk i interesën ati vetë qatë me kakë me të shti me bo. A nefësit, se nefësit është ka lypë me të qatë, o dhe mon është një interes të epshit me të fut vend qatë me kakë. Për ata, kur ty te ketë vesh një haram me bo, dhe që është nefësit ka të ngonë. Ndërsa, kur shamull dhe me bo një haram, një haram, edhe jam shetë dherën duke të haromi tjetër, me dhe që u ko shetonit, si a kem shetë dherën, a i ka kalu për një dherë tjetër. A nefësi te këtë njërit, dherë sa të shtenë me voqat me katë, se kjo ka interes. A shetoni ka interes me katë, shetoni shfarë dhe me katë, s'ka problem, veç më rëndësi është me të hullë me katë. E këtu të ashtë kur është, për jo, vlasni, i një mytë një guhë gjëllarë, në Ramazan, lidhen shetonit. Lidhen shetonit. Se ve hujt, njës po bujnë kesh në Ramazan, po e ka nefësin mëra, nefësi shtim, shejtoni lidhet, po nefësi është i kesh edhe shtim adhe. Pra ta në Ramazan, ata që në qëli vazhdojnë apet, a është faktike kërë. Në vonë del në pache, nuk oj vetë me shejtoni që i fut njerë me kate. Nefësi e pëshi është njëna prej armizve matë njeriu. Bire, masë pojë du të mja njësë me luftu u nefësin. Se nefësin, se me bo me luftu të nefës në shejtoni së në bashkërën, a me bo të me gjëshu nefësin, shejtoni tani gjonë aty me jeshu, me regullu, me kështu donë, të është problemi që për me mujtë shejtoni dhëtë me mujtë nefësin se shejtoni komunikon me nefës. Shejtoni komunikon me epsh. Kër të ndërprej të epshin, dërzohet shejtoni. Që kjo është dalimi në shejtonit edhe vazhdojmë tutje, vazhdojmë atash me kalu pak ma konkretisht. Po mdo këtë dhe që jem të shësharu sana për rëtnesh. Omeri radiallahu anhu, tash për dyna me kalu vazhdi ma konkretisht pak, se me të vërtet dhëtë me luftu në ajevsh. I ka thonë Omeri, i ka thonë Ebu Bekri Omeri radiallahu anhu, awalu ma të stehepku en të gjahidhu nefse këllëti bejnë gjëbejnë. Vazhdi, në qofë se dëni me konë dësën topë, vërtet, hapi me pashë dhe bëni luftane në epshin. Epshin. Që është bëhojsh me luftu? Kër thët epshin, vala këjtë shukë që dhjën shku në kafeq. A me shku, epshin dhe të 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 me shku, në knasë me ta, sa një është, i dhe ju.
ulesh dikon, thojnë ata, qoj gotra ti, qoj një birë. Edhe nëse tash e kërkon të të mi thonë ju, dhe në rukë shë haram, mi thonë ju. Që shto vlazni me kalimin e kohës, të jasë të puti e që të arrim në bërë besimtari vërtet. Edhe besimtari vërtet është, a i tili nuk është harabi e që. Para më ndëni vesh një njarje me të vërtet, unë e kja këmë lezu se kështo unë kanë rrë në lërë. Një djetari islam është Ibn Tejmije. Jo këni në gjithë tonë është Shejhu në islam. Ma shumë kanë e në bërgë se jashtë burgu. Shumë e kanë denu e në bërgë. E u shku në zonë që ti i një fajmë në gjëzi me po hëgjë në ti në bërgë. Edhe kërë putë të ajë, ja ka njështë me kajtë kërë ka po hëgjë në vetë. Të denu në bërgë, gjithë në bërgë, ma shumë bërgë. Edhe Ibn Qayyim zonë të tashka fillu me kajtë, a i një temi e për jetë pëse po qonë të dhe qyrëve t'i hruz gjithë në bërgë. Edhe në qaj njëri ti, pëse me bërgosh ty. A i tani, s'pala, që fjali, që kje fjali, më vëbet ja vlenë na besimtarët e gjamiav, që kjo është për parësia ju ndaj tjerëve, ndaj përëndimin dhe që kuj. Ndë gjënë fjalim që apetër. Lea vallah, pasha Allah nuk jeni bërgosh. لا والله يا ابني لست أنا محبوس لست أنا مأسور المحبوس قلبه عن ربه المأسور من أسره هواه والله شمي برغوس أعصوك يا مرض والله برغوس أني برتيت أشتعي نيري إسلي الزامرة فيه دار بسوس شكو يبرغوه شكو يبرغوه شكو يبرغوه شكو يبرغوه لتسوس شكو يبرغوه إذا والله رب أشتعي نيري شو بارا بيبش دبان بازني تكيبون شو نكون برغ ومسلقو رب se nuk e pasan e epshin. Që kjo është përpasia musliman nga i tjere. Që tu bota njërë nuk mund me nga kuptuar. Që tu njërë njërë të tyje, ko, a gjithë e kojë sa bajna, që shkru në më qënë 4 e gjysë bre. O, bota nga këna rëvlu e, mesin, jeni bota tjetër, ti e rëvi gjumit. Na këna rëvlu punë me gjumë, kur të bënë telefonin 4 e gjysë, na i dojna gjumit u krytash. Në më na këna bimë gjumit, që du të më qënë me kojë sa bajna. Qështë për mëni më mshirë dugon ja ditë në gjimon ka pasru atë nësa sa malë dhe shqipë sa në ana e në marrë është me malë thire zoni prapë drynit e këna kry në më në mund problemi është ju i një rap të bëtës ju me të vërtetin i në burg na i në dalë për burgës na i në klirë që zemra ju në me zotin edhe na të nukin e rap të epshit pra ta të është problem a i kështë për rap i epshit a din këta që ti në alkohet është problem në fund kur s'ke ti birë ku ku a i nërmaj Përse aj është rabi të sajna, edhe ta shmën të këpëtën ty, ti nuk jenë burg, aj shmën të këpëtën ty. Shumë njerës për shambull, shumë edhe më vëtëra dhe vlasni, sot, jenë berë shumë për shambull. Edhe kjo, pa ndërshmeria ta shumë ka pohën të kjetë. Edhe aj sot për shambull ty, ti, kur s'kesh, kur s'ke posë avanturë, kur, jo, kur, që shaho nërmaj. Sa aj është rabi i qëtyre punëve, dhe onë të aj ty shmën të këpëtën, se ti e revizodit, ti e dalë piksoj kornizde. Ti e i lirë mo, ti nuk i e rabi epshit, ti e pesimtar, ti e rabi zotit, ti e pasën koronë e sredin, nuk e pasën epshin. Pra ta është shumë problema me të kuptu ty, a na i kuptojmë ata. Se na din që ju ka ju bën, ka ju bën epshin. Dëmon, aje që i ka thonë, o përpëthejmë në erë të aje pjesë e porqe, kër i ka thonë e bubekë e jo merit, ki kujdes, ma shpari lufto në epshin. Inim të sërta alejha, kun të ala gajriha, أفضل أو كما قال أقدر نجوش تعرين نيري وما كنترولو فيتن نجوش تعرين نيري وما يثون فيتس يو كما في كردوهان شكو نيري كومون تي مكتاك ديان مترنفو شكا عريب مبين فيتن وإن هزمت أمامها كنت على غير أعجز نجوش تنيري دشتان فيتن وإي دشتون مكتاك ديان أتني بوا بكو تانيس من جنو رمضان بس شامل تراكيك Shkojnë dhe në gjysë të Ramazonit, a zash, unë në prish. A dhe një sa keshën i në vetën, që s'ka mujt me plëcu Ramazonit. A i shumë keshën i në vetën, se? A bre, u s'ka mujt me kovur dhe që ta duhan në mytë. A mu a i që e plëcën këtë Ramazonin për herë fort, a të një mujt vejt a i që e ratë gjërën për herë fort. Këtë dy arë t'ju ka zhu, a shë këmë prish esh, një mujt dhe të këmë të ru. Se dhe mon, ka rrit me triumfu me vetë vetën. Pra ta dhe aji që i folë për zvotet, aji që shkon haqë, a kërë vokër të fejnë atë api haqët, 3 vjetës për haqë ka zëjmë. A që shisha tje ishtë mirë,
çfarë një farëfor me ka rrit me me kon besnik me vetë vetën ka rrit me triumfu këndër vetë vetës edhe ta shngurët thjesht aj që kalon një herë doni se ka pi mo kur aj që po që shë përmen kur unë e kum pi 13 kum dërpej aj që ka leon e ka vezë atet aj kur shëvull do nuk o i dështum disa orë me vetën e ta shko qa me full do në se fani që përmeni shumë doni dhe pse kodë e gjonat para dëhonit mësëm ke shkëtua një po dhe si shamull se unë e di që kodë dikush e për dëhonit po me gjëvat ko ma shkuhë dhe ato me lonë që është hara një djetar tjetër kështon me dhe putu el gjamuh ahva gju ile li gjemi min nefsi a shtaz nuk kanë nevoj ma shumë për frenshës a nefsi Bon, me bo me bo me qu fani shve shtot pa fre dhe qa bo salam adi sistem këta shre u bo kan thon djetar ma nevoj ka epshi mjen gjit frenin se sa ljuta apo më një me vrejt që shka shka buta nefsi u met pa fre ta shë gjithë dit të dhodina shë gjithë dit harame se nefsi nuk ka fre dhe bon njerës nuk mune frenën vetën kur që thot nefsi bëne qitë haram a i përgjizit dhe bon e nefsi ka nevojë me anëzit franin edhe kur thirr diçka me dyzginat me njëjtë për një herë me të hik edhe me thonë kjo është haram që kjo është aje që djetarët i kanë thonë ma nevojë ka nefsi me, për frasë sa se ta shtot fudojna me shku me kalum pjesën e fundit dertit pjesën e fundit është lojet e gjihadit kunder vedetës në dy senet me i bo vetit gjatash po dojna me kalu në pjesën një edini gjithë pjesë e fundit është që të me bo konkretisht konkretisht me i bo në dy senet qëtash e para është el gjihadu ale ta edhe dyta është el gjihadu ale ta këllë maas e para është dhe me i bo gjihad pasionit në adhërim dhe zhut e dyta është dhe me i bo gjihad nefësit milion harab këtë që akojnë në dishtash, koncentruat bëjshash. E para është, qysh e para? E para është bazni, uafsh dhe nërse ke maledine, jedohon e rabë dhe hëmë. Na du të në mësu tash nefësin të unë, mi thonë nefësit qante, vallaj, kur mo për është vakës këmë ilan, vallaj, kur mo adhurimet dhe gjithës këmë ilan, edhe me mësu nefësin në adhurim dhe gjithës, që ti vjen shtirë këllë. Se është si fëmija, tash maherë, një dytri, e ke po, një dy tre mujtë dhe tja nishmi falë për zvapit kuku, u zhjarë ishmi falë për zvapit, këtë ditë më shumë të falë. Se të bëhon 4-5 mujtë mos të një venë, të bëhon mësuhet në ishmi falë edhe pajtën me moralitet. Edhe me bindë në ishmi me qenë adhruz në zhjus. Mi u përgjith gjutë në gjithkun. Vazni, une e kam një shamull të që ju keni në zhju krejtë. Një rast historit një zdimit është i pa përshretëshëm. E ka regjistru zhjotin Kurana dhe dhejnë një gjykimit kur së përshretët. Edhe njeriu që i pas për shërëshëm i shërit një të njëmi. A dhe një kush është ajtë? Ibrahim a.s. Vetëmit njëri që i ka thonë zoti, a je në gjenje me prej pjalli për mu i ka thonë po, vërës një kënë edhe ka shërët. Për që ta vazni u mërë në Koran dhe një gjykime. Për që ta u mërë që dështë e gjitë e kurbonje. A dhe një, kurbonje është të kresht imitim Ibrahimit. Pra ta dhe një ditë gjykimit, vazni. Veprohet, aje që ka vepru Ibrahimit. Edhe me honor ja ka thonë Allah subhanu ta'ala inni po i ka thonë Ibrahimi ka thonë djallë inni rajtu fil menani janë edhe dhahuk o birim kumë po honor dhe të të prej zëtë ka të kumë këtë shtërët një pykja a nuk i ka thonë nefësi nefësi a nuk ka thonë Ibrahimi që shveve prej djallë po e ka bësht nefësi nefësi aty të gjumi sa bohit të të kumë zëtë a jeshtë nefë, a jeshtë pasjen, a i dënë me të ljargu për në mosë të vojë. Po ti dhëtë me ljargu, me bulojnë edhe me bindë epsi që dhëtë mu që mu folë, edhe është malet mu folë, si ti jepë shëras një 5-5 minuta, se a i të mujtë i ty dhëtë. Edhe automatikisht i kësa vojë, pëse i kësa vojë, se ti ke pranu me hinë kompromis me nefësin, ti ke hadë të hinë dialogë, këtë të ty, hadë 5 minuta, po na i kja, si të ishë në kompromis me epshin këtë mund 30 milion shonës me fullit si të bëndë sahoti zilja me njerë se e lekë tonë me bo negociata këtë bindi
Ibrahim a.s. si e ka po ondën, si e kemë të djoli, këm po ondën du të me prej. A muaj djoli ti Ismaili dhe ma bur, ta je e beti falme të umër, se të gjithuni insha Allah në sabrin. A her pa një sërit njërzimit, djoli për të babës, o zë, o baba jim, a zë du të po më preja, po. Atëre vepro ullë në zëtë se kime në gjithë më fërë qa dhe ti, ma se të disët. A se ka fërët ja ka këtë i ftyrën të poshtë që i ka dhim, a ma më dashë në shtatë ullë në zëtë. Përsta, jo rafështë e ka për zëtë në Koran, se që ta njerës dhëtë me i prunë Koran, që ta njerës dhëtë me i lecuna, njeri i cili e ka ndryshu rrëdhën e historisë. Pse, prasuj se e ka luftu pasionit. Kjo është, dhëmë, shembulli i parë. Një djetar i shkam, Sejid Nuh, idhe ka thonë një fjali, me qëto përkallujnë pjesën tjetër. Idhe vudhi dhe alejhe, o kanët muttëqine, la ju radu bihi illa vajhë Allah, tu hirët nësë min kulli dhe rëdhaj. Në qofë këse, janë ishtë njëri me qenë adhuru si Zotin. Edhe adhurën Zotin e kryjnë i badetin me përpikri. Jo që po falim na në shtetë, e shikur nga ose menaj. Jo që është nërku na, shikur. Zotin arrujt, sikur me shtin rrim, dhe falin, dhe me rrim falin. Që e shtin në agregat të dhe që të nëzep i rrim e në anën. Dhe të fal ashtë të më fal ka dal me kryu e adhurimin mirë. A ke pas dhe që pojnë adhurimin. Ma abet e sabë. Gjithë ditën, këtë haramit i bënd, në gjinon shumë i në ataj. Për në gjinon për ju i të për i bukës e këto haramit në ju mytë të bëram. Mirë po këtë djetari për dhëtë kështu. Në qofë se trupi njeriu adaptohet të adhuru Zotin. Edhe e bën adhurimin e mirë. Jo adhurim formal, po e bën adhurim sinqer. Po thëtë këtë djetari, adhurimi ka me pastru këto. Edhe mas një kohë, këtë ka me qeni pastër. Edhe këtu ka thonë Allahu Subhanahu wa ta'ala. Ka thonë Allahu Subhanahu wa ta'ala, Men amine salihan, min dhekrin e untha, wa hua mu'minun, felenu hajjen në hu hajatën tajbe. A i cili prej juve bën punë të mirë, qoftë moshkull apo femër, edhe është besimtar, kina me jap jetë mirë. A din që shka me jetu sa i fjetë, sa i mirë, që se u pastruhe, brëndësisht. Që kjo është pjesë e parë, vazhni, mësën e epshin, mësën e pasionin, që duhet me tjena vërë zëtë. Edhe mësë pranëni në gotjata, kur këtë thotë mësë vërë zëtë. Pjesë kjo është teme e parë, ose pjesë e parë. Pjesë e dytë është, duhet mi bëtë gjihad nefësit ndaj haramë. E ndaj haramë është, po dojnë amonal, e ku marrë vesh një shambur, pe i koronit prap me pejgamber. Lazina na jem të jetu një krizë me hëngjëlar, me djemëtri, me djetën, me krejtë. Aje krizë që jem të jetu është shfrenim total moral. Zhveshje totale, veshje, dhe mon, lakuriqe, palitit. Edhe këtë pur të pangur, që 2-3 ditë jem të përqirë televizionin, edhe këta që ishte një nisa i kërë o kështë këtë. Në ditë jem lëmit të atë maturës që shkodeshën. Po shenë fetarë ta, po, u dollë gjithë shka, u dollë lumi për i shtratit, do mi marrë dhe këta, përshë, këta i ka rrugë ditë. Po këta po mënohen me shëru pa fej, kur s'ka në mujtë me shëru. Bojnë një të bindur, betohën a para zotit, nuk shëruhet e pëshë pa fej. Se veç feja e shërën, veç feja e shtëpën, ko. I vetë mi fraj e pëshë të është feja. Qysh me janë gjithë fraj në dyshe? Më rëndësi, Allah subhanët e ka të regu një rast në surën Jusuf, të regimin e Jusuf. Nuk ko ashtë një djali ri ashtë që ti mësat me thonë hu e zbra u prish e shënia me ashtë hu e zbra vajtë shpëmunën më vëzë. Kush dënë me pojnë qëfar krize ka jetu Jusuf e Israel, dhe dënë surën Jusuf. Jusuf i ka qenë djali ri. Dëmonë, në atë periudën ma të forë të rinishti. Ka qenë rabë në shpine mbretit. Se kanë gjurë kërkosh asë bobas në. E gruja mbretit, një dit për ditve, i ka përfil kret me punturë, me mbret, me kret. E ka pregadit këtë terenin me rojë shufin haram. Këtë, thua si maskuronit, ajo disë hori u ka paracit Jusuf. Jusuf e ka refuzur. Dhe isa, ajo ja ka morë me anja soj që kënirjo ka tutët të i këtyne. Në në kështë në përgjigjet më pëse, po tutët të i shërtuore dhe. Që e ka pregadit terenin kret, i ka mshet kret dyrt, po vazni.
Allahi ka regjistru në Koran kejt detalisht mirë me nga tregu neve që nuk kema sytim nga me bu harome pëse u prishë shëshrije që jemi besimtar o gallë fa të lebuar o kalët hejtele i mshili krejt dyr edhe i tha Atina o njën pregadit për ti shajta Jusufi a ku njëri që na me halë Allah kurva Allah zotin u innehu rabbi ahtën e me thuaj që me dhëtita jush zotin a i ka qenë shumë i mirë në mu dy komentin për që të fjallin fjallin e dytë ajo zotin ka qenë shumë i mirë për mu komenti por është fjalla për Allah komenti dytë është për burin e qaj dhe mund që është në dy antë mundet mu kuptu kuptimi por që unë i tut në zotit se zotit u anë i mirë në edhe nuk pëj që i moralitet kuptimi dytë është që unë i tut në zotit tema është fjalla bu dhe mund atë burit që silë në mu unë me trafua ton s'ka shumë për ata dhe u këthy me i pejdere mirë po këtu koroni ka përshku që aja, ka, aja gruja ka kohë mraga dhe ka qëky dhe mund të njështë të nënkuptan që u konë një epsh jashtë dhe kënisht është i papërsishëm kë epsh dhe mund kur një gruju ka përshku një njëri edhe tesh një ka qëky dhe mund është një gjendje jashtë dhe kënshme kërë nuk është dhe që aja ka kërku me bo i moralitet po është tu me thua se ka kërkan mirë me zhvat ka prënu me i në bërg edhe i ka drejtu zhërët ka dhonë Rabbi eshtish në dhe habu i lejnë, e leje, min me e dolin. O, zët, për mu ma mirë me hinë bërë, kështë për ato që apo më tëjë. Pra ta kjo është, na si mësliman sëtë me që të shambullit me e duhe. Shambullin Jusufit. Shambullin që duhet më lagu për kejt në dalej sa zëtë. Edhe ajer që dhije që është haram. Që është haram i me koncentrës, të kejt djetar. Që është endalume, që djetar të ujnë endalume. Për jasojna për gjithmonë dhe të më leqit me. Edhe me bindë nesën që zbanë me në dhe frukta. Dë shambuj të shkja. Shambuj parë është fëtëdare një sahabi. Një sahabi vazni bashkë si nga djali rije, u konë qafer, u konë marroni me një gru, me një mushriket me kësë, kur u bo musliman, e ka pranu islamin, edhe u taku me atë gru një ditë në rrugë. I ka thonë aja, vazhdoj me të raportet e mëqme. Ja ka thur asoj një poezi që na dëshim të atët me lezu qëtë poezi. I ka thonë asoj, kalet helum me ile hadithi. Adë të vazhdojnë, bisedojnë, i këthejmë ato të i kujtojmë në gjarët ose tje bisedat e hershme. Kultu je dhe alejke Allahu u al-Islam. Në një atë është mështë dhe Allahu nuk dënë dhe Islam. Në nuk është tjeshtë dëshire e jemja, po një mbo musliman, Më i më bukë si vetash, një më rabi zotit. Zotit këndër shtë një gjatir. Para më ndërën të Jusufi. Jusufi nuk e dha, ola, zdiu e ta. Zotit. Në hadë Allah, zotit më rujt. Inë unë rabbi, ajo zotit jem. A i ka qenë shumë i mirë me mu. Së më i me tratu. Në dy kuptime, dashtu i për zotin, Allahum dhe shpër grune, burin e asë i mështë. Jebe alejka Allahu al-Islam. Kurva Allah i se zotit këndër shtë një gjatir. ولو كانت رأت محمد ورجاله بالأمس يوم تكسر الأصنام آتي شكونا يا جرو يا مفهوم محمد صلى الله عليه وسلم آي ني فرغور نفو دمي ثانا سي جروس تينو كي كشيو بسيمن تكشفو تي محمد مبورا كاي تين إيضيت تكشفو كور كسي دي خاص يدي ناس تي دنتيكي نا دوت مي ثان يزده نو كي كشيو مير إيمونن سنة بو مشيو إيمونن تنقوين هرامتو Te kishpo kjo gruja në erë Muhammedin a.s. edhe shok të ti të ty i dhejt, shke shkërku një gjatë tjetë. Kjo rasti për rasti dytë është rasti herë i vërë shumë e këmë dëgjuhu në gjithë. Dikush me ju e thëtë, po është vërë me bo në amin zbatu krejtë qëtu, që në e bëzëtin e dhe? Unë një të regaj me një fjali që e bëzëtin. Me në tëra kësheje në le, awara Allah. Aj që bëndi shka për zëtin, zëtja kom të nxanë. Kom dëgjuhu vlazni një shambu me gjithë, një djallu shku pej Jemenit në studiu në Gjep. Amo shumë i vartë në ekonomikisht. Edhe ja ka fillu me studiu në fakultet, dhe i risa pej vartërish të mëve ka desh me lëshu fakultet. Mirë po u konë vazhë dhe nishtë kam su të një hëgjë. A dhe si kur ju që përvejnë qëtu në, a i kam su të një hëgjë e Gjiptit në Gjemi. Edhe një ditë për ditë dësuat ka mungu në dërë se u dalë të juris marë u dalë një një bëkë. Edhe të shku rrugës e gjon një derë rrugër shtë të ngusht, e gjon qelë dhe futët një abërë të fuj.
edhe shem i sufër, adin që shkojnë nga buka e rrëherës, krejt me ushqim. Edhe ata pranat e shpisë asë një aty. Edhe dënë, s'ponë la me shkot dëren, po i bjen menë që o muslimane është të mësu të rogja, dhe është një shtetarë, është të kry fakultet. Edhe largohet një rritën edhe ty kallë bjen të rogja. Edhe ullet në takim, aty po i ljohet dhe një rritën, një rritën. Edhe ndërkohë ty nëjt në takim, bjen një vajzë me babën e vetë të rogja. Edhe i thë, aj baba kërkon rogja leje për një moment me bisedu me musafirin, këta rrinë ullet. Këthejt hëgjat, mas që krymë bisedin me atë zëtnin, këthejt të kë grupi në zonë thët, e dhe thët bazni thët, a i miriv që kemë atë vajzën thët, është një miriv këtuhit, thët e ka një qikë të mirë, edhe më ka afru muë, të nëmë një gjithë një djallë, thët cili për juë të dojmë më matru me qikën e ti. Edhe e që ndrojmë këtë djallë, thëtë në jemë gjendje të ronë kështë të edhe, pajtuhën këtë, edhe qatë ditë kjo e mërë tash këtë bëndën e ri për në shkute aji miku me i tregu që kjo është ajdojnë. Së fonë la, që shku rrugës, qdo herë në të takovë që kema herët këtë, që shku rrugës, që shku që bashkë qatë kam gjikon, kur fuzet në bërë, e vrenë që bajo borë që kjo është këtë së morë anërë, bëshë që e shukë, dhe këtë shimi qysh, edhe aty janë njështë në qaj. Gjatë dhe shmonë hanë për një moment. Dhe aji hoqë, aji qika, aji bave, me pëse. Thot nuk ka 2-3 hoqë që keshë që të venë qëtë. Thot edhe mujtë a ketë një marë qëtu, për ju tuta zëtët, edhe lashë për jetë zëtët, dhe ma kompenzoj zëtët ashtë me halat. Bojnë një bindën që të ashtetë, se aji që lenë dishka për zëtën, kam ja kompenzoj zëtët, kam ja lonë ma mirë. Aji që lenë prostitucionin, aji që lenë avantuar, aji që lenë haramet, ka një su zotë një rabë shumë mirë. A i që lenë haramën, ka me konë zotë shumë mirë. A i që lenë dishka për hirë të zotit, ka me konë konë zotit pa tjetër. Vesh aje nuk gudët, se nuk gudët dhe e nuk gudët se nuk gudët e është cilësi e njerë dhe ju e zotit. Që kjo ke shamëllit tjetër që të regon për një farfakti, kejt e rëmëllaksan dhe e sinë tonë, sukses dhe onë, që se në lomë dishka për zotit, edhe një fakt historik që të dume përmbyllë, e këmë dëgju pëjni hëgje, në fakt e këmë dëgju pëj Amr Khalid, 100 vjetë pëj që ka dërgu Muhammedi, pëj që u alë Muhammedi në Mekke, e 100 vjetë pëj ati dërgimi, mas 100 vjetë, ka thonë historian, ves 6 raste jënë dënu për shkat gjinas. Për amdani vazhni Arab, a dini me ka që kam posë gjinas, për stëtjurin, bashkë të shëtë këtu, shtëpijat publike që janë qështu konë të ara. Po me të tha, kërë fut islamizmi, kërë fut feja, kërë fut Muhammedi me shkollën ti, ka rrit me kryu një umet 100 vjetë 6 raste marina. A sot na i kem një sahat 60 raste. Te hajnia, 100 vjetë vesh ka tërdurjen këfut. A dhe njëse na kur të fulim njëzë për shirokën, a një një aput njëzë du. O, zëtëni, 100 vjetë ka zhëgu shirokët islam, vështë ka të duri ka kut. A sërë për rakije, vështë, jo, duhet të shkujnë kryt. Ka letë dhe në shkujnë. A në islam vështë ka të duri në shku 100 vjetë. Që në kuftan, ymet i cili e ka liftu epshin, e ka liftu nefsin, Omeri në kohën e bubetit u konë gjukatë. 2 vjetë është ku në gjithë, asë një lëndë nuk i ka arë. 2 vjetë që ka arë lëndë, hishë. Lëndë këndërvojtje. Edhe i ka morë dokumentët në shku të Ebu Bekri, i ka thonë falë, valla, që kjo rukë që për marë o haramë. Ka më shërë e bukë, që 2 vjetë ka thonë, asë një rastë nuk në ka arë. Që ka posë nevojë, që njerës e kanë gjyku e përshinë. Sëtë ushtru nevoja për gjykatë 3, dhëtë me qelë gjykata 3, atë, 50 lëndë ditë janë. Pse së rëzbat i shkofit? Pse ka epshi, ka kaplu njerës, edhe gjithë dit ka nështu problemet. Në mund zanafila problemet është kur njerës i dominon epshi. Edhe sot, për një ori të ke mytë njërin, për 10.000 euro mytë njërin, për 100 euro mytë njërin. Kjo është thjesht pse i ka mujtë ata epshi edhe pasionit, edhe së rëzbat i kësojnë e sot gjykotat, jështë kanë punë, ata lëndë
dhe vjen dënimi 20 vosës dhe hen shërtem. Në kohën e merit 2 vjetë sigara është një punë. Kjo ishte aje që faktisht nuk i kam në disa shame mirë po përshkak kohës këtu për ndëprej. Allah i shpërblet, falënderit shumë. Ma mërë mene që punën e jepës të këna shkjegu mirë edhe këna marë pesën edhe t'ja dhonë pesën zëtë të kësoj gjami që vërtet këna me lyftu jepëshin edhe në dy aspekte, kena me bin epshin me adhuru Zotin, edhe kena me bin epshin me ljargu prej ndalesa edhe haramën Zotit. Falënderit shumë, Allah e shpëlef. Sot njave kena pas një djallë dhugë që të ne ka knu dhe Kuran, ja ku mon fjallin që sot kam e qitë para juve me knuve, se më ka habit shumë i vogël me knu Kuranin është mirë. Bile, ka gjë një fure ma vatës. Bon, je te remercie pour les sourires. Merci à vous.